Pasthirrjes ambasadorit amerikan për deputetët shqiptar që të miratojnë në 21 korrik reformën në drejtësi, apeli i radhës ka ardhur nga Bundestagu gjerman. Hans-Joachim Falenski, këshilltar pranë grupit politik të CDU në konferencën ku u prezantua raporti mbi ecurinë e procesit të Berlinit, tha se reforma në drejtësi është kyçe në rrugën integruese, ndaj kishte një apel bashkë me një paralajmërim për politikanët shqiptar. Reforma në drejtësi është reformë madhore dhe mund të ishte model për gjithë rajonin. Këtë reformë ta miratoni para 21 korrikut, ose në të kundërt, do të ishte kosto për ata të cilët po e miratojnë. E rëndësishme është edhe implementimi i kësaj reforme. Këshilltari në Bundestagun gjerman vlerësoi progresin e Shqipërisë, por kërkoi vijimin e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ndërsa apeloi dhe për mbylljen e reformës zgjedhore, me qëllim garantimin e zgjedhjeve të lira, pasi siç tha ai, në të shkuarën nuk janë përgjigjur standardeve europiane.